BMW matë për performance, e shef komplet. In the connecting multiple universe. Ja, nga aty do me dalë tu. Përshëndetje të gjithëve, sot do bëjmë një makinë pak më ndryshe, do bëjmë BMW elektrike. Kjo është BMW iX40 e 2025-ës. Më thonë është version komplet elektrik kjo seri, nuk ka me motor. Edhe ka numrat sipas fuqisë, 40, 50, 60. Kanë bërë edhe faceliftin tash më duket për 2026, kanë bërë 45, i kanë ndru pak emërtimet. Ky version ka lloj nivelesh opsionesh, po kjo që kemi këtu është me drita lazer, tu ka radarin, normal kamera 360 gradë, po këtu kanë integruar radarin te kjo pjesa këtu. Kjo s'ka nevojë me pas grila tap, se s'ka qaftof, s'ka motor mrena. Si dizajn fillim ka qenë pak ndryshe nga këto BMW-t e tjera, po nuk është e shumtut, krahasu me këto makinat e tjera elektrike çfarë po bëjnë, mirë është kjo. Këtu përpara ka i gjosi çuditshme, këtu te stema, këtu futet uji i xhamave. Kofa nëse japet fare, ka baterit, ka elektromotorin, se baterit më shumë i ka edhe poshtë. Këto çamet këtu nuk i ka kot, i ka funksionale, futet ajri aty, shkofto frenat para. Këtu në vend si makinat e tjera ku futet karburanti, normal kjo ka karikimin AC, DC. Kjo karikohet nga 0 në 80% për 30 minuta, po në karikohet shpejt. Baterinë ka 76.6 kW, ky version, ka edhe me bateri më të madhe. Autonominë ka 426 km, po varet edhe nga mënyra si ec, nga temperatura, ka disa faktorë. Këtu poshtë stemës ka kamerën mbrapa. Ta shohim edhe bagazhin tash sa hapësirë ka. Ka hapësirë, ka hapjen e mirë, po nga që ka dhe bateritë është pak si e lartë. Këtu ka këto dritat e sigurisë, kur hap bagazhin nëse ka hap krahun, të shohin prap ato që janë mbrapa, nëse jeni në autostradë. Po i shtrihen se ndilet kështu rrafsh, ke me buton, edhe kështu ke hapësirë sa të dush pastaj, pa problem. Bëhet gjithë ky vend si fugon. Këtu ka dhe butonin për ganxhën, se kanë menuar nëse do me tërheq në karrela, do me tërheq në karroca, në karavan. E shtyp butonin këtu, edhe tak del ganxha. Pastaj për ta heq, për ta fut mrena, e ma shtyp butonin, edhe futet vetë mrena. Bagazhin elektrik. Shumë nga mrapa është edhe më e bukur se para. Edhe me këtë ngjyrën e bardhë kombinuar me këto pjesë të zeza, ngjan goxha e bukur. Edhe nuk është makinë e vogël, është goxha e madhe, gati sa X5 është. Ndoshta pak më i ulët, po për gjatësitë sigurt mos qoftë më gjatë. Nëse keni gjetë një makinë që ju pëlqej, çmimi ju duket shumë i mirë ose dyshoni për ndaj gjë që mund të ketë, para se me dhon lek me ble makinën, është mirë me i bëj kontroll me Car Vertical për të pa historikun. Unë për shembull kam gjetë Corvette C5, është importuar nga Amerika. Kjo është në kopart, tu del si e vjedhme, stolen recovered edhe vandalizm. Po kjo është regjistruar në 2025 në Angli, kështu që u futa për ta pa, mjafton me fut numrin e shasis ose targat, nëse është me targa angleze. Vazhdon loading report, e gjen raportin në shtetet ndryshme. Del që është e vjedhme, dalin edhe fotot e vjetra që kanë qenë në Amerikë në janar. Dhe këto sedilet ashtu duken njësoj edhe atje, nuk është se që kanë dëmtu tash. Kilometrat i pas ka njësoj edhe atje edhe këtu. Këto problemet mrena që i ka kjo pas ka pas që atje, tapicerinë e ca gjona të thyme. Që tash është pak si dyshuese kjo pjesa, mund të bëhet edhe vetë për të marrë lek të siguracionit, sa mund të ketë në problem tjetër më të thellë, edhe për të marrë lek të siguracionit, ai tjetër e deklaron sikur ja kanë dëmtu, merr lek të siguracionit, ti futesh e blen se kujtos të thjesht është dëmtu me kështu vandalizëm, i kanë gërvisht bojën, i kanë prish sendilet, edhe del me çdo motor të ri ajo dhe shnet. Me linkun që keni këtu poshtë, hapet direkt Car Vertical edhe është me automatikisht me 20% ulje, ose nëse hapni vetë, vetëm shkruani kodin ALCAR20 edhe keni 20% ulje. Mos harroni para se të paguani lek për makinën tuaj, për herë bëheni kontroll në Car Vertical për të siguruar që s'ka asnjë problem. Shohim dhe interiorin, normalisht kjo është me keyless go, s'ke nevojë me nxjerr çelësin nga xhepi. Madje edhe me aplikacion në telefon, s'ke nevojë as për çelës fare. Futesh vetë, dorezat ja kanë heq, vetëm fut dorën mrena është i buton edhe hap në mënyrë elektrike. Besoj do ketë dhe naj mënyrë nëse s'ka bateri hiç për të hap manualisht, po s'ja dim, po do e ketë naj gjoja, se s'ka mundësi ta kenë lënë pa opsion 2. Tashi kjo ambient lighting e ka tu lart, jo shumë makina në fakt tjera të vendosin të pjesa poshtë, kjo e ka lart, pak më ndryshe se të tjerat.
normalisht sendilet me memorie elektrike. Ka kalu BMW-ja, tash si puna bencit, tu i botë e dera, nuk i ka mo këtu, mana sendilet si përpara. Këtu janë këto që kontrollo xhamat pasqyrat. Ky është butoni për tap derën, s'ke buton fizik, vetëm hapet në mënyrë elektrike, e shtypet edhe hapet. Kjo është me boks e Harman Kardon, këtu është për tap për të mbyll makinën normal. Është sendilet, kështu duken të rehatshme, ta shohim kur typim sa suportive janë. Kjo ka dhe gjo që ka këto pjesë këtu me karbon, edhe pse pesho 2 tonë e gjys, kanë përdorur çik karbon BMW-ja këtu. Timonin e ka me këtë formën pak si të veçantë, pak më ndryshe se tjerat, si heksagon, ka me shumë kënde. Ka komplet këtë ekranin, është iDrive i ri më i fundit, edhe ekrani që vazhdo komplet, është dizajn minimalist, po ngja shumë pastër, shumë bukur. Liro venin, tash i qefi është që ca butona më mirë të ketë fizik. Kjo nuk është se ka shumë butona fizik, është me gesture control, ja se më nxori tash muzikur për e bëj. E ngrej volumin, e ul volumin kur bëj këto gjonat. Po të paktën këtë xhamit para dhe mrapa i ka buton kur të bëhet tavull. Pastaj këto tjerat, te klima, të ka disa shortcut-e, disa tjera duhet mu fut vetë me i gjetë opsionet. Këtu në mes, ke këto kontrollerin e drive-it, ke shortcut-e gjonat gjitha, kontrolluesin e volumit, auto holding, front e dorës, këtu fut marshet, stop startin, ka gjitha, edhe këtu center console në mes ka hapësirë. Kanë liru gjitha të vend, ke 2 Type-C këtu, se dia është wireless charger kjo këtu poshtë. Si kabinë, si ambient, duket goxha e pastër edhe e dizenju me në mënyrë të bukur, edhe sedilet shumë bukura, edhe kjo ngjyra është si e veçantë, e bukur. Lëkurë artificiale, 100%, po prap cilësore duket, nuk është se dallohet shumë. Po si dizajn është goxha e bukur, s'ke çata ankohesh për të krahasu me shumë modele tjera, kjo është goxha e bukur. Normal të dritave këtu, të cruise controllit, të adaptive lane assist, gjitha që i ka këto opcionet normal i ka. Të shortcut-et e kontrollet për median timon i ka të gjitha. Kjo nuk ka panoramë lart, ka qenë opsionale, panoramë e madhe lart. Këto duken pastra të bukura, kanë pas opsion që i kanë pas me kristal. Gjitha këto gjonat me kristal, edhe këtu i kanë pas me kristal, të pjesët tu i kanë pas kristal të marshit, ka qenë opsionale ajo. Tu duket sikur kanë kursyer çik lek të këto butonat, të duket si me qenë gjenerat F30-s seria 3, po nuk është se të bje shumë shpesh me i prek të stalloj gjo, po mund të kishin bë pak edhe më luksoze në dukje. Tash të shtash për tap derën, e hapim këtu edhe të shohim mrapa tash. Kjo është me dyrë me thithje. Tani ta shohim edhe mrapa sa hapësirë ka. Tash këtu isoj ka hapin elektrike me buton, Harman Kardon edhe aty, edhe kjo e xhamit. Kjo i ka frameless, pa frame, i ka xhamat siç i kanë këto kupet që se kanë hekrin, kanë vetëm xhamin. Këtu mrapa ka vend për karikus Type-C. Këtu pastaj kanë pas ca aksesor BMW-ja që fut si lloj tavolina, aksesor ndryshëm që dishet ajo. Air ventin ka këtu, sedilet i ka me ngroje, mrapa, edhe klimë individuale për dyja, do të thonë ka me 4 zona klimën. Hapësirë ka goxha, edhe këto qepjet të bukura janë të sedilet, shumë e pastër. Do ishte më bukur po të kishte pas panoramën do fuste pak më shumë dritë. Se këtu se di që ka fare, kush e dit na e tregoje. Hapësirë pastaj ka pafund për kokën, shumë lartë, të tjesh sa do i gjatë, tu nuk vun për hapësirë. Ka hapësirë sa të dush për komë dhe për t'i shtri, që e kanë vun pozicion, sendilen, pozicion për t'i dhonë nun. Ke edhe këto këshu, për të fut në revis në e gjosi në avion. Ka holder sa t'i ke këtu në mes, ke këtu për ski, hapet kjo dhe mund të futesh skit në përmjet edhe ke vend pasaj edhe për 2 pasagjerët. Tu ka këtë dorezën për të hapë manualisht derën nëse s'ka bateri. Edhe të dera para edhe të dera mrapa njëta gjop. I kanë marrë masat për çfarë do lloj rasti, tu hapet manualisht. Të ambient lightin e kanë vu këtu lart që duket reflektimi, duken sikur janë 2 viza nga xhami. Tash kjo ka gjë të bukur edhe te kamerat. Ke mori e çot 360. Edhe kështu e shef kështu, a? Edhe thjesht e bë dorën kështu. Jetë e kap këtu. Po. E shef komplet. Edhe kur hap derën, hapet dera edhe aty.
Qa s'ka bo. Tash kur do ma fike, bo me 5 gishta kështu theja. Një jep kështu shive. Tu, i ke kështu, kështu, kështu. Për të lëviz kongët që bo? Kështu, Kështu. ndra kongët. Kanë menu që kur t'jesh tu hec, mos përqendrohesh se i ke gjitha opcionet tu i ke në ekran, këtu shumë pak ke, i bo me gesture control. Që ka dhe voice control i thu dhe me goj. Ma e ka më ke frenat? Momentin që e nes, do të thënë për shumë mund të fillosh këtë. I ke kjo, edhe fillo kjo. Start with the creation of the 18 BMW up car in the connecting multiple universe. Because I think the universe is kind of contrastness, which might be reflected in light, color, and sound. Janë different modes këta. Tani do e marrim me X40-ën për i Giro, ta shohim si është necje. Se makinat elektrike marrin shumë kritika, sidomos nga ne që jena si car guys. Do e shohim, sidomos këtë rast që kena BMW, që BMW e matë për performance, po është edhe ajo, është fut në botën makina elektrike, se do s'do, detyrohesh. Këtë timonin që në fillim, që e thash edhe dhe pjesa e interiorit, ka si hexagon kështu si të veçantë, formë pak më ndryshe se tjerat. Kështu s'ni gjohet fare, shumë e rehatshme. Tash këto elektriket e kanë këtë avantazhin që s'bën zhurmë motori, po kjo të qell disa halle tjera. Se në momentin që nuk një gjohet zhurmë motori, një gjohet shumë gjona tjera. Kështu që duhet me bo çdo kërcitje, çdo gjohë, bëhet më e lehtë për të një gjuhë. Kështu që kur e ke elektrike, duhet mu bazu shumë edhe të izolimi akustik në krahët e tjera, se në gjohë zhurmën e rrugës, zhurmën e goma, zhurmën e erës. Gjohë e shpejt është dhe kjo. Lëgaj si dhe jetë është seria 7. Seria 7 është avion. Tani e kena sport, përgjigjet direkt. Timonin normal elektrik, po i fort që ka kështu direkt. I ndrysho, si pas modës, ku e ke vu. Në për ca rrugë më shpejt hes me këto elektriket që me tjera. Më të shpejt e në këto. Që e kanë Ose përqit s'ka tru kjo, veç shtyp Po, pedalin. direkt, direkt. Kjo s'ka gjiro. Shoh zemër. Sa më shpejt ta shtyp, është më shpejt hes. Këto zhurmën e bë vetëm sport mode, ka be. Ja, i qinë, ja. Në sport e Po. ka më agresive. Tani kena nis në eco mode edhe gazi është pak më i qetë në përgjigje, nuk është se t'jep kështu direkt fuqin, kjo është të mos harxhosh shumë, e ta kesh atë autonominë sa më të lartë, edhe rigjenerimin e ka sa që komën nga gazi freno vetë, më në trafik s'ke nevojë me i prek frenat fare, kjo edhe nuk konsumohet sferrota kështu. Plus që si jetu zbrit nga nej mala, nga nej malore madhe për poshtë. Jo që s'harxho, po ta shto dhe atë range-in, autonomin, t'i rrit kilometrat që mund bësh. Sa e fut energjin, kariko vetën. është makinë e rëndë, është 2 tonë e gjys, po s'është se e dallo shumë peshën kur jetu hec. Në ktheje sa ka e qik badiroll, po për gjithë këtë makinë që është mirë, është se pra peshën e ka poshtë. Baterit i ka poshtë, që mirë, është shumë mirë. Sa heq komën nga gazi, tak, charging battery. Ka këto modes të ndryshme, kjo expressive edhe muzikën e lu pak më ndryshe, ka relaxing, ka lëllë. Ja, kur jep gaz, amplifiko pak edhe muzikën e pak më intensive, tash ka filluar masazhi sediljeve, normalisht me ngrohje ftoje pa tjetër, po edhe me masazhi ka të dyja para, ka dhe kamerën këtu për para. Kjo digital art është pak më kështu futuristike me këto dizajnet ekspresive. Po varet çfarë si ndihesh mas punën, çfarë moodi je edhe e përshtat. Ta qem edhe te sport mode. Kur e ço sport mode ndryshohet edhe kilometrazhi, po të madhe se ndilet pak më shumë. Do gja shpejt, sidomos që është versioni 40, do shohim pastaj në videon tjetër, do shohim një më bish se kjo, ajo pastaj është nivel tjetër, po do prisni i qik. Jo shumë gjatë, po pak do prisni.
direkt përgjigje. Të elektrike këtë mirë kanë, s'kanë gjiro këto, sa ta prekësh, direkt. Vazhdo vetë. Tu ve assisted driving, ja kom heq komën nga frenat dhe nga gazi. Po me maj gati se për herë kena frikë nga këto robotat, po kjo freno vetë. S'ke nevoj me e prek hiq. Që ati moni lëviz vetë. Kjo është e ardhmja. Sa sekonda t'le pa e prek? Në që se e këshu me ka E, dalë. këtu thot merë ti monin, të shi se... Tu ka dhe vend për telefonin, këtu ka dhe të pasagjerit e krau tjetër atje. Sa do që mund të mos na pëlqen të elektriket, prapi kanë ca lehtësira, ca gjona që të nimojnë për ditëshmëri. Për shembull me këtë është zor mu përplas. Për fajtat tjerë s'tle kjo. Duhet dush me zor të përplasësh e t'i bish në jonit. Po edhe eficiente janë, sidomos për në qytet, ke koston me trafikun që kena ne shumë më tullë se makinat me karburant. Ja, nga ty do me dalë tu. Me i prejtë gjithë. Ta që të bëjmë edhe myllën edhe konkluzionet për X20-ën. Me thonë drejtë nuk është se pritë sa shumë, tu impresionohesha se këto makinat elektrike, se i kam shumë qef, plus që kam qenë zgënjy nga ime që kom pas nga i Nissan Leaf, po kjo është komplet kategori tjetër, nuk ka lidhe me atë. Shumë komode, shumë e rehatshme, shumë opsione, qa do nga makina, qa opsione që ekzistojnë, i ka gjitha, që nga komforti, duke njës të dyrt me thithje, se dilet me masazh, ngroje, ftoje, adaptive, gjitha, te këto modes që i ka të ndryshme që integrojnë edhe zhurmën e gjitha në varësi se si ndihesh e si zgjedh aty, po edhe te performanca, që kjo është versioni si entry, fillestari, edhe prapë është goxha e shpejt, duke llogaritë që tjerat janë akoma më të fuqishme. Është metodë për të thu nga pika A në pikën B, shumë më e mirë se po të themi X3 dysh naftë. Normalisht nuk krahasohet me X3 ose X4 me competition, se ato kanë adrenalin tjetër, kanë gjona tjera, po për i makinë dysh benzinë, dysh naftë, që e ke vetëm për të shku punë, shtëpi, për të bo ndaj udhëtim, zgjidhja më e mirë është kjo se sa ato tjerat. Sidomos kur i ke mundësit për ta kariku edhe vetë, ose i ke facilitetet që ke karikusin, ke panelet, të bje korrenti pa lek, ashtu është akoma më mirë, apo ergo? Po, e Vision. E Vision një më ma atë pjesë e del pa lek pastaj. Kjo kostaja e furnizimit me energjit makinës. Po ju qa do kishit zgjadh vetë midis X20-ës, ose iX-it si makinë, Q6-ës e-tron, Benzit HS, Volvo EX90-ës, apo Porsche Macan 3 që janë bo vetëm elektrik. Apo do kishit kursy lek edhe do kishit shku me këto firmat kineze, Byde, që janë këto. Ma thoni dhe ju opinionin tuaj edhe ta shohim se si do vendosni më shumë shumica. Ju përshëndes, ju uroj gjithë mirat, qofse s'keni bo subscribe, bojeni edhe shifim videon e radhës. Mirupafshim.